me fuqinë fiber, internetit të telkomit, informacioni, editoria, argëtimi dhe shumë më tepër janë me ju. Vizitoni telkom.online. Kujeni qok, Kusova Gaming TV, unë jëmë shuki, bicepsat po mlamin, tricepsat, kitë trupi po mlamin. Match found Valorant, epizoda e tret po mdoket, po e tret, dy kumbo, kjo është e treta, po shkojna pak rank up. Dishka mas 2-3 jave, jëmë të e po, epizoda e 2 të kom para 2-3 jave e bane, po ju gini këshur në kuon, kina me po, qësh kina me po, okej. Sot që tu du mi bo une e 4 video, pasha bocën për qefi, ta shojmë pak deathmatchin që shpe qoj. Kisha lutë edhe kompetitiv, po nuk kom nuk e një lojen ekstrem mirë. Mu i me thonë që shtut. Njerë deathmatch du të me lutë shumë, mi bo mbi 100 video. Kur i pojmë mbi 100 video deathmatch, këshyrim na masane ja kina me lutë kompetitiva jo. Që bëj një like videon edhe shkum. Hajde, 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 hajde. Hin loj, hin loj, hin loj. Shka kjo e. Puta. Unë e bërë me akë muta. Ketë muta. Trrrr. Trrrr. Varmapi është. Ej. Po më bërë nervot që kjo varmapi dhe sa po. Oke. Ajtë me që të përly. A kjo të reshje? Oke. Ah, kalu e kua. Ah, njëri ku ka që aty të luftu. Chuki, ben se përbo first blood. Oma që të. Eci qaj zot nije. Brabe, qka ke kjo, one shot, one kill, okej, talqoj me rekordu, po mdo këtë qështu të humbu, pasna, sa ko ven, ne të rekordon, 2 giga, 2 giga, kina ven, okej, qaj heci, qëtu edhe një auto u gjujt, që kjo po më konvenon, që të mopën se pas nalujt kur. Heci dhe qaj zot nije. Që kjo keq. E i full lune pak energji. Okej. Nashtë e gini po dhe lojmin të sëgut dyshi o të doll. E për zemrajme. Do njëni ku ka qëtu. Shumë. Ja. Okej. Okej. Merë qëto. Pas minuta të kërkon së të bërë bërë i spot. Edhe ta është njonin të abon edhe të bërë nervos loja. He be djall. Që tu snipe jo tu zia. Ja për ajmë baba për 2000 si lungë të lojat. Me gjujt në ha. Okej, që tu ne keqëm shumë. Ose bëma të dikon respawn 6 kila kërkas jo. Forcoj pak zonin ma shumë. Ta uli vetën. Po forcoj e zonin. Miksetën ta unë shashuki. Miro. Okej, zonin lojës oto unë i mirë. Okej, single kill. Mirë është. Shuki. Ose fshi e krejtë. Spi një kur gjo. Lejtartë, mirështë. Ta është pak ma shumë. Okej. Ku mi ki qaj? Qëti ku ka njoni? Right here, thaj. U bona nervos shumë me qëto dhe gjuze, ja. Spi e një lojem kur gjo. Tu o dy veta jëmë t'u i një. Ebe babush. Aftësina do një me posë shumë me mu me lujtë. Okej. Nuk e di. Që tu dy veta jëmë t'u i gjujtë. Nuk e di. Okej. Nuk e di. A mujna me ndryshu këtë. Zoomin. Shpresojmë që po. Brabe. Okej, 16. Qatë parin nuk mujna me zonë.
Shkaj komune, një maj. Oh shit bro. Qe ku? Që kuj mra pa vete. Mës t'i i qëtu. Bra, s'ke shi koncentrum hiq. S'kom nevo me bo reload. Saja ku më dhona s'po maqeta. I dhash damage qa ti po s'penale Rafa Licen. Njeri gjallëso. Ta shë bachet na i konë qëtu edhe mytaj. Me dy gjujtje. Se o tu kam pirat mirë. Shka hongra une mut dhe që tash. Bachet dikon shka po kam pirat. A une tu hec. Qëtu njëni. Kamperi. Gjetha i shka rrinë për shka dhe qëtu. A i bon vrasje. Qëtë tash. Une me nejt me një ven edhe për i vrasje. Ok, tri veta i pas ka mytë. Dhe vene njetëm ka bo respawn. Ta është përshkejo në pak camping. Po nëse në luj me një ven. Së mdo këtë interesant. Që qajo të tirët camping? Ku është? Qëtu një jëmë të e një. Kejtë e ujko ka dikush. Kërkon s'pa e bon respawn loja. Po m'bon loja nervat qështu tej. Po ma up vullnetin e lup. Adish, po m'vjen me fshi që ta shlojnë anë bukur mos me dhejse. Haj, qit ma njonin që 40 sekonda kërkon s'pa va qëtë respawn. Ta ong shajt. Fucking. Haj, qit ma, hajt po des, që hajt, hajt, që pa hek energi vetës. Që kërkon, që? Edhe mropa po e bon respawn. Po... Për ato njerëzija lujnë CSGO. Për ato lujnë njerëzija CSGO. Qështë mos më po nervoz mas ne? Qitë ma dikon për bol. 40 sekund unë e po eci pipi këso dejt e bëja. Edhe po mjen një amater po myt mropa. Edhe s'pet. Me t'u nge shka po bëj kësi video. Ej. Tak ti të më qëtë qështu. Në nuk bona për loja nervoz më që 10 vjeta ma. Qaj për rinë aty. Vetëm për e këthejnë ma usin. Tak, tak. Kuj 35 kila që i ka bo kitë palidhe. Tu e a qitë për bolla ti. Respawn. Jeci për pëse për loju nës. Që që. Vetëm këshirë në që shpo bom vrasjaj. 38. Unë e 13, a i ma mirë së unë e që fse dirë me lujtë qka dusha i kopi me. Qka ti donë ati kompiterin 5.000 euro e a blejtë nesër. Që fse dirë a i ma mirë me lujtë se unë. Po o të oja qitë respawn loja për porat njerëzve. Ec, qitë ma kokën. Qitë ma kokën. Ajj. Algoritmi lojes mut. Jo. Që e algoritmi që shështë? Që e boni killin e 4-lajt. Ajde vejk. Loja më boni nervos pari dhe shok. Më falni që kesh që kesh nervos. Shemi na video në tjera se po bona nervos. Sëm po e luj. Me fuqinë e fiber, internetit e telkomit, informacioni, editoria, argëtimi dhe shumë të tjepër janë në ju. Vizitoni telkom.online.